Përshëndetje. Sot kemë zgjedhë t'i sqarojmë, t'i japim dhe koncepte dhe sqarime për llogaritjet e perimetrit dhe sipërfaqen e katrorit, drejtkanqit dhe trekanqit. Katrori, drejtkanqi dhe trekanqi janë nuk janë trupe, janë sipërfaqe, kështu që për ta ka kuptim perimetri dhe sipërfaqja. Vëllimi është koncept tjetër që ka të bëjë vetëm me trupat. Çka është perimetri? Çka është perimetri? Perimetri është gjatësi. Perimetri është gjatësi. Mat me njësit përkatëse. Mund mu mat, metër, centimetër, decimetër, tjetër. Ndërsa sipërfaqja është sipërfaqe, do të thonë matët me metër katror, centimetër katror, milimetër katror. Kështu që nuk dohet mi përzi konceptin e perimetrit me konceptin e sipërfaqes. Po fillojmë me katrorin. Çka është katrori? Katrori është një drejtkanq, te i cili të dy brinjët janë të barabarta. Pra, A-ja, A, B, B. Çka është perimetri? Perimetri, këthamë është gjatësi. Pra, perimetri, do me thonë, e fillojmë prej një pike, edhe i mbledhëm. Që ke gjatësi, plus që ke gjatësi, plus që ke gjatësi, plus që ke gjatësi. Do me thonë, fillojmë me një pik, edhe përfundon. Pra, perimetri, për katror, fillon njëherë A plus pikë kësaj pike, tjetër A plus pikë kësaj pike A plus A. Që kemë mësu në video tjera, në skarime tjera, do më thonë A plus A plus A plus A janë mbledhje me termave me para shenjat ku, njëjtë, pra është 4A. 1, 2, 3, 4. Perimetri i katrorit është 4A. Këto e marri men, ose si formul, po edhe mos me majt men si formul, është mirë mu mënu me gjithë. Do më thonë, e din konceptin se shka është perimetri, edhe e gjonë. Deri me gjithë çka është tash sipërfaqja, sipërfaqja do më thonë që ke hapësira të cilën e mbulojnë çdo brinjët A dhe A. Sipërfaqja e katrorit, përbërë është bazime A herë A. A herë A, kjo është shumëzimi i numra me potencë njëjtë, do më potenca është me bazë njëjtë, A në një herë A në një, pra është A në katror. Një vërejtje, një këshill e vogël këtu. Shumëzimi i A herë A nuk është A-ma. Derisa mbledhja 3 molla plus 4 molla plus 5 molla plus 6 molla apo 8 molla. Atë shumëzimi tash gjatësi herë gjatësi është sipërfaqe. Tani kur të mësojmë edhe në videot e tjera vëllimin, tani kjo sipërfaqe herë lartësia tani bëhet vëllim. Do të mi dallu si koncepte, për shembull kjo matët me metër, centimetër, decimetër. Kjo matët me metër katror, decimetër katror, centimetër katror. Me rëndësi janë edhe njësit me cilat matën këtu. Tash vazhdojmë te drejtkanqi. Drejtkanqi, për drejtkanq, perimetri i drejtkanqit është njëjtë. Fillon A plus B
Këto janë të njëjta, kjo është A, kjo është e njëjtë, kjo është B, plus A plus B. Tash perimetri i drejtkënaqit është çka mund me mbledh? Mund me mbledh ato që janë të njëjta. Pra, A edhe A. A plus A nuk mund me bo A4 kur. Po A plus A është 1A plus 1A bëjmë 1 plus 1, 2. Çka A? Edhe, tash i mbledhëm edhe B plus B, bëjmë 2B. Muj me lorë edhe kështu, perimetrit i drejtkënaqit është 2A plus 2B, po diçka që është e përbashkët, muj me nxjerr paraklapa. Me mësu edhe një koncept tjetër, për shembull perimetri i drejtkënaqit është që ky dyshi pasi përfshihet edhe te termi i parë dhe dytë, muj me qitë jashtë, tash plusi jetë këtu, prej këti që ka met, kur dyshi më dalë jashtë ka met A-ja, prej këti dyshi, kur dyshi ka met B-ja. Edhe është një rregull e mirë, çdo herë në matematikë kur shkesh një hap të poshtë, një hap tjetër, një hap tjetër, një hap tjetër, dohesh me provu, me testu vetën ti. A ke bon hapin mirë. Nëse tash piksa i provojmë, do të më kthy në çfarë gjendje. 2 herë A, 2A, plus 2 herë B, 2B, do më thonë është në rregull. Edhe vazhdojmë tash me gjetë sipërfaqen e drejtkënaqit. Sipërfaqja e drejtkënaqit është lehtë edhe ajo. Shumëzohet që kjo gjatësi me gjerësi, do më thonë A herë B, edhe kjo është sipërfaqja e drejtkënaqit. Tash, me qëllim, unë nuk e kom vizatu trekënaqin, për me mujtë me avdhon një shpjegim, një koncept, çka është, qysh mund pi drejtkënaqit me marë trekënaqit, do më me gjetë se për diametri është lehtë, se vetëm mbledh diametri brinjeve, po është me gjetë sipërfaqen e drejtkënaqit. E kem, çfarë do drejtkënaqit që na? Çfarë do drejtkënaqit? Që kjo është A, që kjo është B. Tash, pe qëti drejtkënaqit, pe formojmë një trekënaq. E marrëm një pikë kudo, një pikë, edhe pe bujmë, pe kësaj, pe formojmë një trekënaq. Ajo që ka qenë B, lartësi, gjatësi, do më thonë gjërsi, më varet për qysh e këshyr, për drejtkënaq, tash te trekënaqi, ne i thojmë kësaj, i thojmë H, lartësi. Pse? Sepse kjo B-ja tash ka rasi, do më thonë si pros, e tash, qysh logaritet sipërfaqja, se është kjo çështja është tek sipërfaqja. Sipërfaqja e trekënaqit tash llogaritet. Jo A herë B, po A herë H, herë lartësia, A herë H. Tash, po të shke A herë B, do më thonë në nënkuptohet është këtë që sipërfaqe. Po tash masi na e kem vetëm gjysën, se e këshyrim dhe qëto, gjysa përfshihet gjysa ju. Edhe kjo gjysa përfshihet gjysa ju, ndër të vërtet është A herë H të dytat. A herë H të dytat, tani këto tjerat, në qoftë se i shënojmë këto me B edhe me C, për trekënaqin është pra sipërfaqja ju, por perimetri i trekënaqit është njëjtë. A plus B plus C. A plus B plus C. Me rëndësi është vetëm që kjo drejtkënaqi është A herë B. Ndërsa te trekënaqi është A herë H thyje për 2. A herë H thyje për 2, këto doni me mësu si tabelën e shumëzimit, pse se shumë herë keni me pas në detyra tashme, ndesh shkollë mesme, ndesh fakultet, ndesh, domethënë këto do të mësu si një edhe një që bëjnë dy. Ju falenderoj për vëmendjen.
Në qoftë se keni ndaj vërejtje ndaj këshillit, jeni të përshtatshëm, dëgjojmë në video tjera. Përshëndetje, kaloni një mirë.